Videoja e shpërndarë nga qeveria e Kolumbisë tregon momentin e shpëtimit të katër fëmijëve që rezultonin të humbur pas rrëzimit të avionit me cilin ata u thonin. Rënja e avionit shkaktoi vdekjen e tre personave të rritur, përfshirë pilotin dhe nënën e fëmijëve. Televizioni publik shtetëror RTVS Noticias transmetoi pamjet filmike ku duken ekipet e shpëtimit të përbërë nga roja autoktone dhe ushtria e Kolumbisë, duke mbajtur në krah dhe duke ushqyer fëmijët. Fëmijët përfshirë dhe më të voglin që mbushin 1 vjeç ndërsa ndodhej në xhungël, kishin humbur që në datën 1 maj, kur avioni Cessna 206 me cilin ata u thonin u përplas në xhunglën e Amazonës. Gjyshi i tyre, Fidencio Valencia, ishte i lumtur që mundi të ribashkohej me niprit. Sa po takova niprit e mi, para së gjithash ata janë gjallë, janë shumë të lodhur, por e di se janë në duar të sigurta në spital dhe e di se në fund gjithçka do të shkojë mirë për ta. Shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së Kolumbisë, Pedro Sanchez, tregon momentin kur u njoftua përmes një telefonate për gjetjen e fëmijëve. Që kaminaron en una telaraña. Unë jam thjesht zëri ushtrisime, i antarëve të këtyre fiseve autoktone që përshkuan hapas hapi 2556 kilometra në një terren të vështirë në mes të xhunglës. Është një lloj si të ecësh më këmb nga Bogota e Kolumbisë në Lima, Perus. Në orën 17:15 pasdites, komandanti i forcave speciale më njoftoi duke më thënë: "Mrekulli, mrekulli, ky është lajmotivi i këtij operacioni shpëtimi." Në operacionin e shpëtimit të koduar shpresa u angazhuan 11 avion, më shumë se 150 ushtarë nga forcat speciale ushtarake, 73 antarë të fiseve autoktone dhe një qeni racës pastor belg që përdore në operacione policore kërkim shpëtimi. Motra e madhe e fëmijëve, 13-vjeçaria Leslie, arriti të mbajë gjallë vëllezri dhe motrën e saj. Autoritetet thanë se ajo u thoshte atyre se duhet vazhdonin të esnin, u gjente stre, kujdesej për vëllain e vogël dhe gjente ushqim për të mbijetuar. Ministri i Mbrojtjes së Kolumbisë Ivan Velasquez përshkruan momentin e takimit me Leslin. Kur ajo erdhi dje pas mesnatë, kërkoi të shihte filma për fëmijë në televizor dhe pikërisht këtë bëri, pa filma për fëmijë ndërsa qëndronte shtrirë në krevat. Të katër fëmijët janë në kujdes mjekësor në spitalin ushtarak të Bogotas, ku ata mbërriten me shenja të mungesës së ujit në trup dhe shenja pickimi nga insektet, por gjendja e tyre po përmirësohet.